Ndërkaq në këtë pjesë të tretë dhe të fundit do t'ju prezantojmë suksesin e radhës të karatistes shkupiane Verona Ajdini, e cila së fundmi është shpallur edhe si sportistja më e mirë e vitit 2020. Ekipi i emisionit Pastel vendosëm që ta vizitojmë për ta përgëzuar për këtë sukses. Gjithashtu kemi realizuar bisedë me të, si dhe me trajnerin e saj Muarem Imeri, i cili sigurisht ka edhe meritat e tij në kuadër të këtij suksesi të Veronës. Veronës i urojmë shumë suksese në të ardhmen. Ndërkaq ne këtu edhe e përmbyllim me këtë kronikë të edicion të Pastel, duke ju falendruar që ishit edhe sot me ne. Falendroj Brendin Mango për veshjet e mrekullueshme si gjithmonë. Ne takojmë sërish nga Hana gjithmonë me rrisit fundit dhe me informacione të cilat i gjeni vetëm në Pastel. Mirëmbëçi. Përshëndetje dashur shikues të emisionit Pastel. Ndodhim në ambientet e sallës sportive të shkollës fillore Imri Elezi këtu në Çajir. Kemi ardhur këtu për të ndjekur stërvitjet e klubit sportiv të karates Forca. Arsyeja pse kemi ardhur këtu është pikërisht një pjesëtare e klubit Forca, Verona Ajdini, ajo e cila është zgjedhur sportistja e vitit në sa i përket të sportit të karates. Le të shkojmë që të ndjekim intervistën me Veronën, të pyesim atë për arritjet dhe të bëjmë një intervistë të përgjithshme të itinerarit të saj, sa i përket karakteres që në fillimet e saj deri më tani. Si jeni Verona, jeni mirë? Mirë shumë. Kur ushtroj, edhe pse lodhem, motivimi dhe gjendje emocionale është shumë e mirë. Të Verona, mund të thoni sa kohë ka që merrni me këtë sport? Ka 8 vite të pluta që merrem me sportin e karates, do me thonë 8 vite të pluta pa shkëputje. Nuk kam munguar në sërvitje, jam e rregullt në sërvitje, përveç në raste sëmundja apo diçka ndo një rast i veçantë. Verona, mund të thoni, keni pasur dikët familjes që është marrë me këtë sport më herët? Jeni ju pasar se dikujt, ose jeni ju e që i keni thyer tabun sa i përket sportit karates? Kam pas pjesëtar të familjes që janë marrë me sportin e karates, po jo karate aktive, do me thonë jo karate pjesëmarrës në përgara. Unë merrem me karate në mënyrë profesionale, do me thonë jam pjesëmarrëse aktive e garave. Verona, mund të thoni sa herë në javë stërviteni? Unë stërvitem çdo ditë përveç ditës së diel. Ndonjëherë ditën e diel së bashku me anëtarët e klubit e shfrytëzojmë për pushim aktiv, do të thonë dalim për ecën në mal ose bëjmë një shëtitje, por zakonisht ushtoj 6 herë në javë. Sa orë në ditë kushtoni sportit karates? Dikon 2 ore gjysë 3 gjatë ditës mera me sportin e karates. Në raste të garave zyrtare, ne përgatitemi, bëjmë stërvitje 2 herë deri në 3 herë në ditë. Cila është dita më intenzive e javës sa i përket stërvitjes së sportit karates? Dita e 8, zakonisht e dita e 8 edhe martë janë më intenzive. Merrem gjatë kësaj kohe gjatë këtyre ditëve mirë edhe me sportistat e ri, do me thonë ushtrojmë së bashku me trenirin tim edhe sportistat e ri. Verona, si ndihesh tani që e zgjedhur sportistja e vitit? Ndihem mjaft e lumtur për këtë që kam arritur. Jam zgjedhur sportista më e mirë e vitit nga ana e Federatës së Maqedonisë për U21. Është një sukses që po arri për herë të parë. Ndihem shumë krenare. A i ke menduar ndo njëherë më herët se do arrish këtu ku ke arritur sot që të zgjidhesh sportistja e vitit? Të them të drejten, sportin e karatese kam filluar si hobi, po me kalimin e kohës, karateja filloj të bëhet një loj profesioni për mua, e kam ndruar gjithë të arri rezultate, po nuk do me thonë që me këtë rezultat do të ndalem, edhe në si gjithë sportist tjetër synoj të arri majat e suksesit. Sa ju pengon karateja që të merrni dhe me aktivitetet tjera? Jeni përkushtuar vetëm me karateja, po merrni dhe me aktivitetet tjera?
Përveç karatis, unë jam edhe studente në Universitetin Nën Tereza në Shkopë, në degën sport dhe shkenca sportive. Kam vazhduar këtë drejtim për shkak se ka një lidhshmëri me karatin dhe dëshiroj të bëhem një profesoreshë edukatës fizike. Cilat janë synimet e tua në të ardhmen në drejtim të këtij sporti? Edhe unë si çdo sportist dëshiroj të arrij rezultate kulminante. Dëshiroj të bëhem kampione Evrope, kampione bote, po pse jo dhe kampione olimpike, e cila është ëndra ime më e madhe dhe shpresoj që të arrij ndonjëherë në jetë. Keni përgatitje për të bërë plasimin në për kampionate europiane dhe kur zhvillohen këto gara zakonisht? Zakonisht së pari marrin kampionate shtetërore, pastaj përzgjedhen sportistat të cilat marrin pjesë në kampionat evropian. Vitit që e lam pas nuk ishte edhe një vit ashtu si e menduam, për shkak të virusit, për shkak të kësaj pandemie që pushtoi globin ton, por në vitet e kaluara, do me thënë ai i cili është bërë kampion shteti, ka prezentuar Macedonin shtetin në garat evropiane. Unë kam qenë pjesëmarrëse në 4 gara evropiane, por fatkeqësisht nuk kam arritur të fitoj medalje, por shpresoj dhe besoj në vete që do të arrij qëllimit në një të ardhme shumë të afërt. Veruna, përmend edhe pandeminë, meqense përmend pandeminë, sa ju ka penguar pandemia që të zhvilloni stërvitjet e karates? Në fillimet e para të kësaj pandemie, do me thonë si çdo klub tjetër edhe klubi jonë pauzoj, për shkak se edhe nga ligje që u vendosën në shtetin tonë, nuk kemi stërvitur, përveç se stërvitja individuale në shtëpi ose në natyrë, më ka munguar shumë stërvitja me shokët e klubit, do me thonë me atmosferën që bëhet në klub, por nga fillimi i muajit gosht ne vetëm se kemi fillu stërvitjet e regula në sallë dhe në natyrë. E tërveruna, me qenë se thatë se në pandemi keni pasur një shkëputje, si që dimet gjithë, në Macedoni patë një shkëputje në çdo aktivitet u pezullua. Ju, sa dhe me thanë, ju lam brapa pandemia me stërvitjet, se e di që një sportist duhet stërvitjet non stop për të mbajtur atë tempon? Mësë shumë të mëngis të në sportistës kanë qenë stërvitjet e përbashkëta, si e cika dhe më parë. Të unë personalisht shkëputja nga sala dhe nga stërvitjet grupore kanë ndikuar negativisht dhe në psiqik timen dhe në fizik. Për ndryshe nga gjithë të tjera që në kohë pandemie shtuan në pesh, unë personalisht kam pas një rënje të madhe të peshës nga mungesa aktiviteteve fizike, por tash me përmisimin e vogël të kësaj gjendje, gjithë shka u regulua dhe edhe tempo e stërvitjeve filloj u regulua. Atër, Verona, që këputemi nga pandemija, në gjithë këto fatkesi që kanë dodur këtë vit, mund në thuash cili është, kush është ikona e karates për ju? Ikona e karatis shqiptares, si për mua dhe për gjdo shqiptar tjetër, është legjenda jonë Enveri Drizi, që gjej rastin të përshëndes dhe përkraja dhe mbështetja e ti nuk në ka munguar si mua dhe klubit karatis forca, po dhe gjithë shqiptarve anë në bëmë botës. Shpresoj të arri rezultatet e tina e ti, ajo është një legjend e karatis shqiptare më botë. Veruna, mund të flasësh pak për medaljet e tua në të kaluarën që i ke marrë? Qëfar medalje është ke marrë? Cilat janë medaljet cilat i vlerëson më shumë? Ti kush është medalja më me vlerë për ju? Ka medalje të ndryshme zyrtare, ato të kampionatit Macedonisë, medalje, dy medalje balkanike, një argjend dhe një bronzë, dhe medalje të ndryshme, të shumë të nga vendet të ndryshme të Evropës, por një medalje që e veqoj gjdoherë është medalja e artë nga kampionatit mbarkomtare, do me thënë që mbahem për ndër të 28 nëntori ditët së flamurit. Atër Verona, si një ndër sportistët më të sukseshme të klubit Forca, po gjithashtu edhe të Macedonisë, e dim që keni marrë pjesë në për garat ndryshme jashtë të Macedonisë,
si brenda dhe jashtë Maqedonisë, mund na veçoni në një nga eksperiencat e tua jashtë vendit. Kush ka qenë vendi me më shumë eksperienca ose vendi më i bukur që të ka lënë ti më shumë të imbresa gjatë një gare të caktuar? Kemi vizituar vende të ndryshme të Evropës dhe të botës. Kam marrë pjesë në turne të ndryshme si zyrtare dhe ato turne ndërkombëtare. Mund ta ceki si lufta më të fuqishme edhe pse mbeta pa medalje në turneun Marmara Cup. Kanë qenë disa lufta mjaft të rëndësishme për mua, lufta shumë të fuqishme edhe pse mbeta pa medalje, po si vend më i bukur që më ka lëm më së shumti mbresa ka qenë Çipra. Verona, gara pa fund, eksperienca pa fund, mund të na thoni përveç se synoni të jeni kampione Ballkani, Europë e kështu me radhë, cila mendon që është medalja më e mirë për ty, do të thënë më e madhja? Ëndra e gjithë sportistit është bëhet kampion Evropë e kampion bote, po qërshia mbitur të gjithë rezultateve është medalja e artë olimpike. Kemi shumë shqiptarë që kanë arritur këto rezultate, shpresoj të jam edhe unë një ndërta dhe të stolisëm e medalje të artë olimpike. Verona, keni qenë pjesëmarrëse në për shumë gara, qoftë brenda po ashtu edhe jashtë vendit. Mund na flisni pak sa i përket pjesës financiare, sa ka qenë e vështirë për ju që të zhvilloni garat, qoftë brenda apo jashtë vendit, në pjesën financiare? Kush ju ka ndihmuar juve, po themi, përveç familjes? Përveç familjes, mbështetje financiare kemi pasur edhe prej kryetarës së klubit Shkodrane Dardishtës, me raste të veçanta edhe nga kryetari i komunës së Çajrit, por zakonisht përveç financave të prindërve, në shumicën e garave financuese ka qenë kryetaria e klubit Shkodrane Dardishtës. Sa është e vështirë që të merresh me arte marciale në një vend ballkanik siç është Maqedonia ose zona jonë shqiptare këtu në Maqedoni? Të merresh me sport në këto zona mendoj që është pak e vështirë për shkak të kushteve që na ofron shteti, më me thonë, po nëse dëshiron të arrish sukses, besoj që impush të gjitha vështërsit dhe arrin qëllime gjitha arë. Ka pasur në njerë paragjikime për ju me qenë se janë i femër dhe po mërëni me karate? Paragjikimet janë të ndryshme, por duhet gjithmonë të mendojmë për çfarë qëllime kemi njëjtë dhe pengesa ka në çdo rrugë, po ne duhet të i kalojmë ato dhe të arrijmë qëllimin tonë. Mund na thoni një nga paragjykimet që mund t'ju ketë brengosur më shumë ti gjatë eksperiencave tua? Nuk ka ndonjë paragjykim shumë të fortë që më ka lëndu ose më ka stopu për me vazhdu tutje, por fjallë si gjithmonë, karateja është sport për meshkuj, karateja është sport luftarak, mund të ndodhin lëndime, mund të ndodhë diçka që të shkëputesh nga sporti, por kështu paragjykime kanë për çdo sport, jo vetëm për karatej. Ka ndodhur ndonjëherë që mama tona të thonë që të ngelesh pa martuar? Po, ekzistojnë edhe fjalë shumë të nga femrat, po jo që ka ardhë direkt një kësi fjale nga familjarët e me. Nëna ime ka qenë edhe njëra ndër femrat që më ka përkra gjdo herë, më ka shtyt mire me sport, më ka shtyt të mos dorëzojmë asë një herë dhe sot jam këtu ku jam. Atër, Verona, mund në thua shtani për fund një mesaj për të gjithë femrat të cilat duan të meren me arti marciale, për fatkeqësisht e blokojnë vetën e tyre si pasoj e paragjykimeve që mund t'ju vinë, ose në thonjza si që njëtë të tek ne, ata janë sporte për meshkuj. Artet marciale nga pavullion njihen si sporte për meshkuj, por nuk është ashtu. Shumica arteve marciale janë sporte me shumë disiplinë. Karateja është një ndër sportet më me disiplinë.
paragjykimet janë të shumta, edhe un kur kam filluar të merrem me karate, ka pas paragjykime të shumta që ti po merresh me një sport për djem, por nuk është ashtu. Karateja është sport me disiplinë dhe ju rekomandoj të gjithë femrave shqiptare, të gjithë femrave në botë, por veçanërisht femrave shqiptare, të merren me sport, pa marr parasysh është karate apo ndonjë sport tjetër. Ne kemi treguar arritjet tona në shumë deg, pa marr parasysh a ka qenë sport, art apo diçka tjetër. Mendoj që edhe prindërit duhet të ndikojnë te fëmijët e tyre, të shtynë ata të merren me sport. Atëherë profesor, mund ma thoni sa e vështirë ka qenë që të merreni me stërvitjen e karates këtu në Maqedoni? Faleminderit për vizitën që keni lënë në klubin e karates Forca. As pak s'ka qenë vështirë, se këtë sport e kemi për zemër dhe e dojmë shumë, me dëshirë e punojmë, sidomos me sportistat punojmë me knasi dhe as pak s'kemi pas vështirë. Tër profesor, të themi tek Verona. Tani është faktikisht është tema aktuale si sportistja e zgjedhur si sportistja e vitit. Mund na flisni pak që kur e mbani mend Veronën në ato fillimet e para të saj me karaten? Verona dini stërvitet afër 8 vite, ka fillu së në moshën e re, ka që një vajzë inteligente, temperament, talente shumë, po bitë gjithat një punëtore shumë, s'ka mungur fare asë njerë, ka që një shumë e regullë stërvitet, ka pas dëshirë të të arrijë suksese shumë dhe ka stërvitë për sukses, dhe pa dëshim që suksesi edhe nuk i ka mungu, shumë herështë edhe kampione e Maqedonijës, nga moshët e reja deri këto senior, dhe pa dyshim që edhe tash edhe si erdhë që edhe u shpallë edhe si sportiste të Unis të Nishi edhe si sportiste më e mirë e vitit. Çfarë ndjesie është për ju si profesor që një student juaj, le të themi, ose një nxënës juaj të arrijë deri në këtë nivel, deri në këtë pikë? Në këtë klub me të vërtet kemi pas shumë suksese, gjithë moshat, numrojmë mbi 20 medale balkanike dhe shumë në për turnirë në ndryshme kemi arritur shumë suksese. Pa dyshim edhe kësi sukses më gëzon e mbën të lumëtër i Veronës, si mes të Unizet e Nishës, si do mos të femrat, daloj si sportiste më e mirë. Unë si trener ndihem me të vërtet i lumëtër dhe urej që edhe sportistat tjerë të gëzojnë këtë sukses. Pa dyshim se nëse edhe stërviten dhe ushtrojnë regullë, pa dyshim se edhe suksesi vjenë. Mund a thoni për fond, cilat janë prishmërit e jua janë në të ardhme për Veronën? Për Veronën, planet e mija janë që stërvitet, të arrinë sa ma shumë suksese, del kampione Maqedonisë dhe të merë pjesën për kampionatet balkanike, evropiane dhe ato botrore. Urojmë që sa ma shumë suksese Veronat të cilë, ashtë ma mire për Veronën e për klubin, për poplën shqiptarë, për gjithë. Ju si trenerë, shikoni që në njërë mund tjetë kampion e Europë dhe pse jo dhe kampion botë ose kampion olimpike? Ne synojmë medalet, kemi dëshirë dhe për atë dhe stërvitemi, jemi një klub që morim pjesë në për aktivitetet të ndryshme dhe kemi bo suksese dhe mendojmë që edhe sukseset të rrisim edhe më të lartë.